dust to dust. Things ain't changing, but no, I must. I've been hiding. I seem dizzy. No time. Xhamin e Mazhiqit. Po, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Ty edhe shikuesve. Sa të flasim për rimu fjalën Mazhiqit, po vetëm me vesh më bëjmë ke viqet. Pas buni. Po, kësa herë e kom sjell një histori për një xhami të veçantë. Është fjala për xhamin e ashtu quajtur xhamia e Mazhiqit. Po spori dua të flas për trepçen e mëshme, e cila ka qenë ndarë në dy vend banime, trepça e përme dhe trepça e poshme. Në trepçen e poshme është përfshirë pra zona katastrale e fshatit Stan Tërk dhe Medenic, ndërsa në trepçen e përme zona katastrale e Vidishicit edhe Mazhiqit. Kjo xhami është ndërtu, ka dhona që është ndërtu dikur rrëth shekullit në shekullin 16. Në këto vendbanime kanë egzistu një xhami edhe dy mezgjide në atë ko. Kjo thirët mezgjidi Muezin Hoxhës. Kjo xhami ka edhe dy simotra. Njona simotra e saj është gjindet në Shkup, ndërsa tjetra në Novi Pazar. E dikur ka qenë kështu aktive, se tash në Renoja, është në kur o grish? Dikur ka fundi i shekullit 16, me ardhen e Austriakve, do me thonë luftrat me dyndjen e madhe që ka qenë atë ko, ka ndodhë dhe shkatrimi saj dikur rrët vitit 1610, duket. Ok, do me thonë shekullit 17. Po desha ta cek një fakt që është shumë i veçantë, këso le gjamije, gjithësaj në kretë Balkanin njën 4 copa. Dy si modra dhe sajt, njëna në Shkup, njëna në Novi Pazar, edhe njëna është në Nish. E veçantë dhe sajt është tipologjia, edhe mënyra e ndërtimit, edhe ndoshta dhe funksionimit, cili nuk e di, po hamendësaj. Mënyra e ndërtimit, tipologjia e sajt është e shkollës Azisë Vogël, ndërsa arkitektura e sajt është e ka një i ka karakteristikat e veçanta, sepse nuk është sikur gjitha xhami tjera, për shkakun minare nuk është në vendin ku xhami tjera i kanë edhe ato pjesë tjera përbërës të xhamis. Për ma shumë mundu me pas të orin ma detajisht mu informu. A, dhe shkojmë pra, shkojmë edhe vetë. Territori i Trepçës dikur ndahej në dy vendbanime, Trepça e Epërme dhe e Poshtme. Në Trepçën e Epërme, në shekullin e 16, ekzistonin tre faltore islame, një xhami dhe dy mezgjide. Tani ka mbetur vetëm kjo, e ashtu quajtura xhamia e Mazhiqit, e ndërtuar në vitin e largët 1545, nga arkitekti Maslihudin Abdul Gani. Ky i fundit i ka financuar ndërtimin e dy kanxhik xhamis, Kurshum Lihanin, Shëngyl Hamamin dhe sistemin e ujësjellësit në Shkup. Xhamia e Muezin Hoxhës sipas defterëve osmane që na mathershmin kem 1525-s, xhamia e Muezin Hoxhës është prezente së bashku me mahallën që i përket kësaj xhamie, përkatësisht në defterë është regjistruar si mahalla e mezhidit Muezin Hoxha. Po, përveç se xhamisë të Muezin Hoxhës, trepçan shekullin fund shekullin 15, shekullin 16, 17 deri sa u rënon, trepça kishte një xhamie dhe dy mezhide. Xhamia kishte një xhamie sinagoge, si ishte xhami më i vjetër se sa këto dy mezhide që po bëhet fjalë për mezhidin e Muezin Hoxhës që na pranti dhe mezhidi tjetër kishte emrin mezhidi i Haxhi Hysejnit. Tipologjia e saj i përket asaj të shkollës së Azisë Vogël. Veçantia e saj kryesore është se në tërë Ballkanin ekzistojnë vetëm 4 xhami të tilla. Arkitektura e saj nuk është e rëndomt, ka disa elemente që e karakterizojnë këtë xhami. Për ka tipologjia, xhamia është raritet në Kosovë, ndërsa si pas profesor doktor Amir Pashtiqit, xhami tilla ekzistojnë vetëm 4 në Ballkan. Dhe më thonë xhamia e Muezin Hoxhës pranë cilësime, dy si motrat e saj xhamia Altun Alem në Novi Pazar, dy qanë qikë në Shkopë dhe xhamia e Bali Beot
në kalonin nishit. Për këtë tipologjia i përket shkollës hershme të Aziz Vogël përkasisht bursës, është tipologji interesante, është tipologji interesante nga fakti që ka dy kupola mbi portik, hyrjen e kanë, domethënë është asimetrike, edhe krahi gjatë i portikut nuk përfundon me shtyllë, por përfundon me mur dhe ngjitas është minarja. Dyndjet dhe luftrat e mëdha bën që ajo të shkatërrohet rreth vitit 1690. Përgjatë pushtimit austro-hungarez. Trepsha fatin se më të keq prejtoj gjatë luftës 1689-1690. Kjo luft ishte shkatëruse për Trepshën, po jo vetëm për Trepshën, po thuaj se për gjithë teritorin e Kosovës. Në nëntor vitin 1689, si pas burimeve austriake, vinë forcat austriake këtu një delegun i të pikullominit i quajtur Strasser, dhe rënon Trepshën, rënon Vushtrinë, rënon Mitrovicën dhe tenton me marrë Zveçanin. Po faktikisht xhamia në këtë formë që është prej atij viti, prej vitit 1689-1690. Po fati i kësaj xhamisë është diçka pak më e mirë se sa fati i dy xhamive tjera, sepse dy xhamit tjera rënohen krejtësisht. Bile edhe sot vetëm thyesë me hamendsi me din vendolljen e tyre. Edhe pse në vitin 1966 xhamia e Mazhiqit u fut në mbrojtjen shtetërore të ashtu quajturës Krahin, që atëherë nuk është ndërmarr asgjë për ruajtjen e këtij objekti të trashëgimisë kulturore. Në vitin 2009 bëhet një projekt për rekonstruimin e saj i financuar nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, që nuk gjen zbatueshmëri. Ndërsa në vitin 2015 Kryeministria e Republikës Turqisë përgatit një projekt për restaurimin e kësaj xhamie, i cili projekt në muajin prill vitit kaluar 2016 është dërguar në Qendrën Rajnale për Trashëgimi Kulturor në Mitrovic, dhe në muajin 7 është dalë për shqyrtim te komisioni i cili funksionon kuadrët Institutit Kosovës për mbrojtjen e monumentit. Dhe në tendimin atë thuhet që në këtë rast do marrim prapë, nuk vin në përfundim. Në shekullin 16, këtu ka ekzistuar hani dhe shumë dyqane pranë tij, që janë zhdukur tërsisht. Shumë e madhe pas ka qenë, pamjet më herët në ato tituj që i patën, fillim duke vogël, po kështu. Aty kish pas karvansaraj, kish pas 17 dyqane, hamamin, e shumë gjona, do me thonë një vendbanimi lashtë. Në mesjet, në Trepsh kanë jetu edhe Splitasit, Dubrovnikasit, cilë me sa duket kanë ardhë me bo trekti këtej, edhe janë vendosë, pse jo. Sasët janë farkëtu monedhat në Trepsh. Pastaj, me kryimin e mahalave, ka fundi i vite i shekullit 16, dikur rrët vitit 1570, kanë ardhë edhe familje edhe mahala Gjermane, ka pas mahala Schneider thirët edhe mahala Ivani Shoster. Do me thonë edhe Gjermanë kanë jetu në për këto vendbanime. Në rëvoqip, sa të pas kanë alë. Shnajdira. Kështu që për lidhe me këtë gjamië dhe me këto vendbanime, kësha pas një lutje për gjitha ta që mirën me trashëgimi kulturore, edhe që janë kompetent që të ruin këto vlera tona, le ta bojnë, sepse këto veç dita ditës për shduken, për prishën, për shkatronë, edhe historia jonë për ashtu me gjithë to për shkatronë.